Përsa i përket arrestime në kuadrë të tempull 1 dhe tempull 2, të gjitha arrestimet janë vlerësuar të ligjshme nga prokurorit e jurisdikcionit të përgjithshëm në qarqe, dhe si që tha dhe Koli, në shumicën e raseve, në mbi 97% rase, kanë marrë mas siguri arrest në burg. Një pjesë shumë e vogël ka marrë arrest shtëpie dhe një pjesë shumë e papërfillshme ka marrë detyrim paraqitje pra ndjekjen gjenet lirë. Çka do të thotë se operacionin në vetvete i ka arritur pritshmëritë dhe të gjitha veprimet e policisë kanë qenë të bazuara në prova fakte të siguruara për këtë veprimtari kriminale që kryenin këta persona. Po, unë do të vlerësoj faktin se gjatë vitit 2023 policia e shtetit ndoqi një strategji tjetër për të luftuar krimin. Gjatë 6 muajit e parë të vitit 2023, po të vitit 2023. Gjatë 6 muajit e parë të vitit 2023, policia e shtetit bëri një analizë, studioi fenomenet kriminale në rajon kombëtar, duke bërë një sër analizash të këtyre fenomeneve. Dhe u pa dhe lindje nevojshme që këto fenomene duhet të gjejë një strategji tjetër për të luftuar. Pra ndoshta duhet një luftë frontale në rajon kombëtar për të goditur për tempullin dhe sundimin e ligjit. Dhe siç jemi dhe një orë dhe nëpërmjet njoftimit që ne kemi dhënë apo konferenca përshtyp, në muajin shtator zhvillua tempull 1 dhe sundimi ligjit, dhe më pas tempulli 2 dhe sundimi ligjit që është në vijim. Kemi 1100 shtetas që të cilët janë arrestuar gjatë dy operacionit tempull 1 dhe tempull 2.